Mirë në këtë hapësirë të intervistës, do të flasim sigurisht për turizmin në këto ditë të nxehta korriku, ku duket pra se është piku i këtyre dy muajve korrik gusht. Do të kemë të ftuar nëpërmjet Skype-it Besnik Vathin, operator turistik. Zoti Vathi, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në Ora News. Përshëndetje. Ndërkohë, fillimisht duhet ju pyes në lidhje me shifrat e turistëve për këtë sezon, sa të kënaqur jeni ju si operator turistik dhe sa kuptim plot, sa kanë përfituar pra sektori turizmit? A janë të kënaqshme shifrat e turizmit sa i përket deri më 11 korrik, të paktën pasi pritet akoma që të vijoj? Janë të kënaqshme shifrat që paraqiten deri në këto momente? Shifrat janë të kënaqshme, lëvizja e turistëve të huaj drejt Shqipërisë është në fillimet e kulmit të ardhjes së tyre për sezonin e verës dhe besoj që ky sezon do të jetë shumë më i mirë ndoshta edhe se viti 2019, pasi janë të gjitha mundësitë që ky sezon të jetë shumë më i mirë. Zoti Vathi, ndërkohë u shprehet se jemi në fillimin e kulmit. Në fakt, përse gjithmonë kemi kulmin në korrik dhe gusht? Pse ne si vend nuk kemi arritur të paktën për gjithë vitet e kaluara që ta nisim turizmin që në maj apo të paktën qershor, duke qenë se edhe temperaturat larta janë? Shqipëria ka disa lloje turizmesh dhe lloji i turizmit që ka prurjet më të shumta kuptohet që është turizmi i plazhit, turizmi i verës. Dhe prandaj unë e përmenda që është fillimi i kulmit të turizmit, pasi e vërteta është që ne kemi edhe turizmin historik kulturor, turizmin malor. Ndërkohë kur turizmi kulturor, historik kulturor ka dy periudha të ngarkuara, periudhën e pranverës dhe periudhën e vjeshtës, dhe me zbritje në periudhën e verës, ku turizmi i plazhit ka prurjet më të mëdha. Ndaj dhe them që është fillimi i kulmit, pasi në këtë periudhë Shqipëria pret numrin më të madh dhe ka shfrytëzimin më të madh të kapaciteteve hoteliere, sidomos në zonat e plazheve. Nga cilat vende presim më shumë turistë, zoti Vathi, për këtë vit? Këtë vit ne kemi një veçori që këtë vit ka më shumë mundësi dhe akses për ardhjet në aeroport, pasi ka më shumë fluturime, janë dy herë e gjysmë më shumë qytete europiane që fluturohen nga ku fluturohet drejt Shqipërisë, edhe për shkak të futjes së kompanive low cost në Shqipëri, por edhe për ardhjen e charterave që kanë ardhur vazhdimisht dhe vinë në sezonin e verës. Vinë nga të gjitha vendet këtë vit, ndryshe nga vitet e pandemisë, Evropa Perëndimore ka fluks të madh prurjesh, përveç Evropës lindore që kanë qenë dhe mbeten në Poloni, Çeki, Slovaki, dhe pra ka prurje edhe nga vendet skandinave, nga Gjermania, nga Britania, nga Franca. Pra kemi pak turist nga këto zona. Pra ka turist edhe dhe këtë vit ka dhe fluturime direkte nga Spanja, Barcelona dhe Madridi. Prandaj them që ka më shumë prurje, ka më shumë fluks, ka dhe më shumë ardhje turistësh të huaj drejt Shqipërisë. Zoti Vathi, jemi dëmtuar, sa jemi dëmtuar në fakt nga humbja e turistëve ukrainas dhe nëse edhe atyre rus, në fakt nuk është se kanë qenë një numër i konsiderueshëm. Dihet mungesa e tyre në ekonominë e vendit? Sjellë kuptohet mungesa e çdo numri të turistëve dhe çdo mbyllje e një vendi për ardhjen drejt Shqipërisë, sjellë dëm,
por nuk mund themi që është numër I konsiderueshëm në totalin e numrit të turistëve që pret Shqipëria. Dhe zëvendësimi I tyre u bë I mundshëm edhe me mundësitë më të mëdha që ka pasur këtë vit për ardhje drejt Shqipërisë. Do të ishte më mirë të kishim edhe turistët ukrainas dhe rusë, por mungesa e tyre është e pandjeshme në këtë trafik të madh të lëvizjes drejt Shqipërisë. Cilat janë vendet, disa nga vendet e preferuara të turistëve për të pushuar në Shqipëri, zoti Vathi? Duket se gjithmonë bregdeti I Durrësit dhe I Kavajës I tërheq më së shumti, pra resortet në këtë vit bregdetare? Duhet të dallojmë cilët janë preferencat dhe cilët janë mundësitë. A lidhet edhe me mundësitë, sigurisht. Kuptohet që turistët e huaj që vinë për plazhë e kanë të pamundur të ndërmarrin lëvizje brenda për brenda nga aeroporti drejt destinacionit të fundëm dhe prandaj përgjithsisht gjatë pushimeve në plazh zgjidhen destinacionet sa më afër aeroportit. Durrësi dhe Kavaja janë më afër aeroportit dhe prandaj presin më shumë favorizuar. Janë më të favorizuar. Ndërkohë, Saranda përfiton nga prurjet e aeroportit të Korfuzit dhe më pak përfiton nga prurjet nga aeroporti I Tiranës. Vetë ndërtimi dhe hapja aeroporteve të tjera pranë plazheve të tjera do të krijojë mundësi që edhe ato zona të përfitojnë më shumë. Pra mund kemi një rritje të turizmit edhe të plazhit jugut nëse vitin tjetër futet në punë aeroporti I Vlorës. Natyrshëm me jo vetëm me hapjen e aeroportit, por edhe nëse lehtësohet qarkullimi dhe hapet edhe tuneli Llogaras apo rruga tjetër që shkon drejt jugut, do ta bëjnë më të mundshme që ky bregdeti I ynë I jugut të filloj të zbres çmimet, pasi do të rritet shfrytëzimi I tyre jo thjesht për një muaj e gjysëm, por edhe për 3 dhe 4 muaj nëse aeroporti vihet në funksionim, dhe do të jetë shumë më e mundshme. Me gjitha të, unë do të doja dhe do të shpresoja që të ketë hapje dhe më shumë hotelesh, pra hapja aeroportit të shëqërohet edhe me rritje në inventarit të hoteleve në bregdetin e jugut. Pasi një aeroport që të jetë funksional dhe me leverdi ekonomike kërkon një inventar shumë më të madh se inventari ekzistues I hoteleve në zonën e jugut. Ndërkohë, Vathi, cilat janë elementet që tërheqin më së shumti turistët e huaj në vendin tonë? Lidhet me shërbimin, detin, resortet, apo me çmimet e lira që ofron Shqipëria për ta? Të gjitha këto që përmendët ju janë faktorë tërheqës. Kuptohet që në një zonë ku jemi ne, të gjithë vendet ofrojnë të njëjtat, kanë të njëjtin produkt. Edhe Kroacia, edhe Malizi, edhe Greqia ofrojnë pothuajse të njëjtin produkt. Ne dallojmë ndoshta nga çmimet më tërheqëse që kemi në raport me vendet e tjera dhe raporti cilësi çmim përafron më shumë dhe është më konkurues. Ne nuk konkurojmë dot me politikat e tërheqjes, por konkurojmë me realitetin e raportit cilësi çmim. Ndërkohë, sa është pasqyruar zoti Vathi problematika e mungesës së punonjësve në hoteleri, në resorte, duke sikur ka një mungesë mjaft të madhe të krahut punës, pra mungesa e stafeve, është kjo një problem për këtë vit, për këtë sezon veror, por ambetet kjo një problem mjaft I madhe për vitin e ardhshëm me këto shifra të shqiptarëve që largohen nga vendi, kryesisht të rinjve?
Problemi i stafit në industrinë e turizmit nuk është thjesht problem shqiptar, është problem ndërkombëtar, pasi pandemia largoi një pjesë të madhe të stafit nga kjo industri, dhe vetë ardhja e volumit të punës e menjëhershme e bën të pamundur përballimin me stafet aktuale. Ky vit natyrshëm që do vuaj nga dhe do e dërgoj, do e pasoj këtë vështirësi në nivelin e shërbimit, pasi me një staf më të reduktuar do përballohet një volum më i madh pune se sa mund të përballohet me këtë staf. Do të shikohet që vitin tjetër ndoshta duhen marr masat dhe bizneset natyrshëm që do të fillojnë dhe do të hedhin syt për të tërhequr staf sa më shpejt, me qëllim që sezoni të përballohet me stafin e nevojshëm. Ne kemi parë që staf po tërhiqet edhe nga Turqia, edhe nga rajoni, për të mundur për të përballuar sa më shumë këtë rritje të volumit të punës të menjëhershme, kuptohet mbas pandemisë. Me kaj shqiptar sa po ikin, zoti Vathi, Turqia ka mbetur të nëndimoj dhe Bangladeshi? Unë pa e këthyër problemin në politikë, unë do të doja sincerisht që të lecoheshin më shumë politikat të tërheqjes stafeve, jo thjesht për të përballuar hikjen, se sa për të përballuar nivelin e madh profesional që kërkohet për një kohë të shkurtër. Është e pamundur që të përgatisësh staf të kualifikuar për një periudhë kohë të shkurtër. Pra, duhet të përballuar niveli i shërbimit me staf të kualifikuar, dhe ky staf i kualifikuar kërkon kohë të përgatitet, prandaj do të duhet dhe është e nevojshme që të merret staf edhe nga jashtë vendit. Zoti Vathi, u pyeta gjatë gjithë intervistës në fakt për turistët e huaj, por do doja të pyesja edhe për shqiptarët. Situata ekonomike në vend ka ndikuar që vetë pushuesit vendas ta mendojnë dy herë përpara se të planifikojnë pushimet. Në fakt, si paraqiten shifrat e shqiptarëve, sa ditë po pushojnë ata, zgjedhin më shumë guidat një ditore, tre ditore apo javore. Pra si paraqiten situata me turistët vendas? Turistët vendas i kanë, unë nëse fola në fillim, pushuesit i kanë mundësi fluturime, që kjo nuk është thjesht vetëm për të sjellë turist nga vendi, pasi fluturimet nga vjetra e vjetra destinacione të rritura, si që thash dy herë gjysëm më shumë, ofrojnë më shumë mundësi edhe për shqiptarët për të lëvizur jashtë vendit. Në një aspekt, mundësit e krijuara kanë sjellë dhe kanë ofruar dhe afruar destinacionet me çmime më të ulta në raport me mundësit që kanë qenë më përpara me lidhje indirekte. Lidhje direkte i kanë bërë destinacionet më të lira tani, prandaj shqiptarët kanë më shumë mundësi, pavarësisht rritjes së çmimeve, rritjes së standardit të jetesës, ofrimi dhe mundësit më të mëdha kanë sjellë që edhe numri shqiptarëve që lëvizin jashtë vendit për turizëm të rritet. Natyrshëm kërkohen paketa dhe çmime më të ulta, kërkohen qëndrime më të ulta, të shkurtra, 3-4 ditore, 5 ditore, por mundësit janë shumë më të mëdha dhe është ofruar shumë më shumë, pasaj Shqipëria është shumë e hapur dhe lëvizjet e menjëhershme, dalja në Greqi, dalja në Itali, apo në Veri, në Maltëzi dhe Kroaci, tani janë shumë më të leta dhe shumë më të lira. Zoti Vathi, në fakt, rritja e çmimeve ka ndikuar edhe në rritjen e paketave turistike që ofrojnë, qoftë pushuesit, qoftë edhe dhomat apo dhomat për apartamentet ditore në vend?
janë rritur çmimet dhe çmimet janë rritur dhe është pasoi e natyrshme rritjes totale të çmimit të karburanteve, çmimit të produkteve të ndryshme konsumit ushqimore, e kanë sjellë këtë rritje dhe janë rritur edhe çmimet e qëndrimit në hotele për shkak të rritjes së kostove. Ne e kemi këtë rritje, por mos harrojmë se rritje ka edhe jashtë vendit. Rritje ka edhe në Kroaci, në Maltëzi, në Itali, në Francë, në Spanjë. Por pas pandemia dhe nevoja e njerëzve për të lëvizur mbas pandemis ka bërë që sinqerisht jo të mos ketë rritje, por më shumë të frenohet rritja e madhe që do të ishte nëse çmimet do ishin të palëvizura. Pra, pasoja kryesore është frenuar rritja e lëvizjes se sa është ulur ritmi i pushtimeve. Zoti Vathi, ju falenderoj për këtë intervistë në Ora News. Ju falenderoj dhe unë.